kush nuk i ka kënduar po hiti ka bër Ylli Limani me këtë këngë që numëron disa milion shikime në YouTube dhe që do ta sjellin në versionin e tij unik Genti në skuadrën e Arilenës. Djali çapkën rebel gjithmonë kundra rrymës, por me karakterin dhe shpirtin më timid ndonjëherë. Vjen sonte për t'i kënduar asaj me buzët e kuqe, a true born pop star Genti. Performanca ime ishte një nga performancat që unë e kam shiju edhe e kam ndje më shumëti edhe jam undu gjatë gjithë kohës pavarësisht emocioneve edhe problemeve teknike që pata. Do të të ndihmoj unë që ti të bëhesh the next big thing. Besoj si Adola, po mendoj që kur të mysin emocionet është diçka që nuk e justifikon dot, nuk i gjen dot ato fjalë. Performanca ime për sot është një këngë shqip. Kjo këngë titullohet Buzët e kuqe nga Ylli Limani. Edhe është herë e parë e imja që kënoi një këngë shqip në një skenë aq të madhe, dhe besoj që kjo këngë mund të jetë një kolpo që të nxjerrë anën time se si kënoi baladë shqip. E këndume. Nga nata e sot me presë që t'je më i drejtë për drejtë me publikun. Telefoni sotto tonnale, o hala geloso, oh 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 oh, se non chiam normale, e di come provo mentir, me scume tu afru, se son te comite, ne se te. Kjo ishte magjike performancë. O Gent, ku e kemi atë kamerën që xhironte? Kështu ishte një kamera si tip Kareli, kështu që vinte ta bëj edhe një plan ti evidentojmë këtë bukuritë që krijohen këtu. Kjo është. Ku është ai kameramani? Kjo është, do t'i bëjmë një falënderim Silvi Flower, artiste. Shumë bukur vërtet. Ja ti bëjmë një plan, lutem këtu që ta kemi të bukur, se është vërtet e mrekullueshme kjo që shohim këtu. Një piano unikale që s'e kemi parë as në Oscars, me thënë drejtën se është ideja, nuk është çështja që sa lule janë. Punimi shkëlqyer, po sa bukur, ë? Ua. Dëgjoj, ti duhet i marrë, do t'i japësh vajzave në rreshtin e parë, do t'i japësh nga një lule, ç'është kjo punë që ti gjithë të lule këtu? Po. Ti do ta bëjmë këtë. Faleminderit shumë. Pas do ta bëjmë këtë punë që të dëgjojmë antarët e juris. Do ta bëjmë këtë gjë pas të mbarojmë antarët e juris. E filloj me ty e Lajta që ke buzët e kuqe flak sot. Patjetër që po, nuk besoj se ma dedikojnë asnjë moment atë këngën Genti, sepse Genti ka diçka shumë të bukur që nga audicioni i parë, çdo këngë që këndon nuk ja hesh syt Arilenës.
dhe është shumë që e bukur për t'u pa në skenë, sepse është inspirim, është ajo që është. I like it. Anyway, më kujtoj atë momentin e Blankos në Sanremo, kjo hedhja e trëndafilave. Blanko i shkatroi. I shkatroi. Do sa i këndoi luleve dhe buzëve të kuqe ashtu siç ato meritojnë. Ti je të trajtuara. Këna i trëndafili që u hodhi ishte se unë isha i mërzit edhe. U mërzit? Bëm gjelos kër i lynë buzë të kuqe. A e shumë e keta. Arilena. Se di unë, po më duket sot e kishte me El Hajdën. I imi, i imi është, po ja, joti, kshu është. Unë mendoj duhet gjojmë Adin. Po, në radhë parë unë kam një problem kulturor me këtë këngën. Si mund t'i thua është një njeri ju, mos i luj bëz të kuqe se unë gjelozoj po plaq në vënd. Si fillim. Pastaj, në Shqip nuk bëhet folje fjala gjelozi për me gjelozue, ose gjelozoj. Me gjitha të kjo është një qështje e madhe e këngve shqiptare të momentit. Genti, edhe më përqenë alketa ti, se të gjithë njerëzit kënaqen për programin jashtë programit. Ti kënaqesh për programin në program. Është e vërtet, ai e fan? Kënaqen shumë. Dhe këto programe janë bërë për të argëtuar, dhe falë talentit të tyre ne argëtojmë të gjithë. Entertaining këtë ka si mision kryesor. Jo vetëm kaq, po ka një lloj, më pëlqen performanca e Gentit sot, ajo është, ishte një performancë e cilëtër, e studiuar, pa dyshim e arrirë, mirë po, nuk kishte një tendenciozitet, nuk e kishte tendenciozitetin për ta manipuluar situatën. Okej, 1000 trëndafila atje, si për pianos, ipe unë thash, shpresoj shumë që piano të mos prishet, dhe në fakt në performancë, fatmirësisht, asë gjithmonë piano të shpëtojnë. Sepse shfaqja është ajo që është më e rëndësishmja. Pati melodicitet, pati interpretim, pianistik, sa do të vogël të bukur të kujdesshëm. Kështu që Gent sot kam përshtypje që i ke bërë një rikoshet showdownit në fund, dhe mbi të gjitha ke dhënë një performancë e cila qëndron. Vetëm ti mund të thuash që ke bërë showdownit një rikoshet. Si për që u juve gësa e bukur, e gjetur. Kjo do të thotë të këndosh duke folur. Kjo ishte një muzikë shumë e bukur. Rikoshet showdown. Adi Krasa, ku t'ja ke dhuruar ti një buqet me trëndafilat kuq në jetën tënde së fundmi? E fundit buqet që mund t'kesh dhuruar? Nuk ka mundur dot, sepse nuk më ka qëlluar, po unë... Dëshirën e kam të madhe, por në fund fare nuk e di çam shkon gjithmonë një gabim, një lëmsh. Mbrapa skenë do dalim, do ta japum. S'ka asnjë problem, mund të marr edhe këtu lule edhe t'ja u jap të gjithëve me shumë kënaqësi. Zerka, si do duk Genti? Genti është një performues i vërtet, Genti di ta bëj publikun për vete. Sidomos ajo pjesa po luante në piano, po e ndjente vërtet atë. Genti është një popstar i vërtet. E ka Unë e kam thënë që në fillim që Genti, si në look, si në performancë, është një popstar i vërtet. Po ti kujt i ke dhuruar trëndafilat kuq në jetën tënde? Unë zakonisht i urej trëndafilat e kuq, më pëlqejnë më shumë ngjyrat e tjera, sepse janë shumë të parashikueshme. Faleminderit atë. Janë vërtet shumë të parashikueshme dhe shumë të përdorur të trëndafilat e kuq. Pse trëndafilat e kuq, trëndafilat e dashurisë, pse ti duresh trëndafilat? Do përdorja shumë gjyra të tjera, ka edhe shumë gjyra të tjera. Shkime trëndafilat e kuq. Kam asnjë gjë me trëndafilat e kuq. Përkundër. Unë do dal tani të bëj. Do dal të bëj një avokati publike serioze për trëndafilat e kuq. Ne mund të jemi në gjyq, nuk është problem. Jo se i ke hequr dëshirën shumë burrave shqiptar që ti durojnë trëndafilat e kuq grave që dashurojnë. Protestoj për këtë. Edhe unë protestoj. Shihemi në gjyq. Shihemi atje Altina. Ta tregoj unë që e vidu nejmër gjithë grave shqiptare. I ke ishur mundësit atyri që të marrin jo një buqet, po një trëndafil, një të mund të lumë të njët. Bravo Genti dhe suksese me trëndafilat e kuq. Se mos arrosh suksese. Elajda. Absolutisht, unë do doja ta dëgjoja Gentin akoma më shumë me këngën shqip. Mendoj që do jetë një popstar muzikë shqiptare në të ardhmen dhe vetëm komplimente për këtë gjë. Falë, me që të pepo shio dhe të marrë ideja, në më do t'japë një trëndafil se i ke dy buzë të kuqe.
Jo, jo, Zirka, ti nuk djelë. Ari Lena zot japi gjithë pianon ahi, gjithë pianon Ari Lena zot japi. Dashuroj Trunatlete Kuq. Kështu që kujdes. Don't get me wrong. Unë dashuroj pafund, po jo të kuq. Ke të bardhë, ke rozë, ke të verdhë, janë shumë të bukur. Ke dhe blu. Gent, je një popstar, e kam shijuar aq shumë këngën. Më qenë se Rallafi kemi albumin gati me këngë shqip. Kështu që do ta dëgjosh Gentin shumë shpejt. Gent, je yll. Ke bërë sot suksese. Krenare, ke bërë krenare. Votoni për Gentin, nëse Genti është i preferuari juaj dhe mos e lini që të shkojë në showdown. Ky është kodi Gent nëse votoni nga Shqipëria, Klan Gent nëse votoni nga Maqedonia e Veriut dhe Kosova. Sukses e Genti. Faleminderit.